Vendimin e gjukatës kushtetuese për pezullimin e vendimit për shpërbërjen e kuvendit, disa nga partit opozitare kanë cilësuar si vendim politik. Për lërë pëdëshë, vendimin e një farë reforme është i drejtë pasi ka pezulluar një vendim anti-kushtetues, si që ishte a i shpërbërjes bërje së kuvendit, por këmbëngullin që inisiativa vjen nga vëmëroja dhe jon nga bëdëia. -ja. Në gjanë si vendim i drejtë, sepse shpërbërja e parlamentit ishte anti por në esencë është përseri vendim politikë fatkecisht. Mosarojmë se iniciativë të tjil ka pas nga një subjekt politik Pavle, pavle të rajonovit dhe pse atëherë duhet përgjigjet nuk mund të diskuton të gjukata kushtetuse dhe tani gjukata kushtetuse mund të cilë një vendim të tjil. Tani lindë pyntja, iniciativa ishte e BDI-së, apo ishte vëmërot dhe përmënes, duke pas për asysh që ato kanë kontrolin më të e të gjykatve. Për të më thënë, është mëse e qarë që ka qenë iniciative BDIs, e vëmërot dhe përmënes dhe jo iniciative BDIs. Ndërko në reagimin me shkrim televizje së besa, thuet e se Ahmeti edhe njëherë shpëtoj Gruevskin. Madjen nga kjo levizje, shtojnë se partia shqiptare në pushtet, është vetëm në rolin e përkthuesi të qëndrimeve të vëmëros. Duke e parë qartë se vëmëroja mbeti partia e vetme që do shkonte në zgjedhjet dhe kjo do tishte fundi i saj politik. Ajo si gjithë një thiri në ndi margatin e saj për këto qështje që ta shpëtoj, dhe bëdeja duke kryer me devoshmëri dhe tyre në ngriti këta procedur, ndërsa gjukatesit e vëmëros në kushtetuese, po ata që i adhan Ivanovit të drejten për faljet e krimineleve. Kësa i radhe votuan se nuk ka kushte për zgjede dhe kështu vendosi të vazhdoj seriali patetik Ahmeti Shpëton Gruevskin. Ndërka që Lidhja Demokratike konsideron se vendimi gjukatës kushtetuese që ta shqyrtoj kushtetu veç përndalisë e parlamentit me zbati manulues, si dhe masa e përkoshme për ngrirje të aktiviteteve zgjithore, është fitore të drejtës dhe logikës juridiken dhe i politikës të cilën e zhvillon u theqësia e partisë qeveritare.